Zemë Vukshi, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne sot. Përshëndetje, mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Atëre, shifrat e Covid janë rritur kohët e fundit dhe ndërkohë nga ana tjetër janë shtuar qytetarët që kërkojnë të bëhet tamponi. Si po përballet sipas jush qeveria me këtë situatë? Situata është serioze dhe shqetësimi nga ana e grupit punës e kryesisë kryetarit Partisë Demokratike ka qenë shumë i madh. Kjo është edhe arsyeja pse kryetari i Partisë Demokratike Zoti Basha ka mbledhur ditët e fundit dhe grupin e ekspertëve, pra mjek, ekspertë të shquar të shëndetësisë për të ndarë dhe shqetësimet në lidhje me atë çka gjithë qytetarët shqiptarë po kalojnë në një situatë pandemie. Jo vetëm shifrat, numrat e qytetarëve të prekur, pra të konsideruar pozitiv me COVID-19, por ajo çka e bën edhe më shqetësuese situatën është që është rritur edhe numri i jetëve të humbura midis tyre. Ditët e fundit kemi dhe humbjen e dy mjekëve, të cilët të paktën me aq sa ne kemi informacion dhe publiku është informuar, mund të jenë infektuar edhe në QSUT apo në qendra shëndetësore në të cilat ato punojnë. Kjo dëshmon edhe që tashmë situata është krejtësisht jashtë kontrollit të institucioneve shëndetësore. Kjo dëshmon që masat e qeverisë nuk kanë qenë të duhurat ose kanë qenë krejt të pamjaftueshme. Po si pasur se doli kjo situatë pra jashtë kontrollit, kur ndërkohë në 3 muajt e parë numrat ishin të pranueshëm? Pikërisht, kjo është arsyeja. Pikërisht, unë mund them që tashmë edhe sakrifica shumë e madhe e 3 muajve izolim total i gjithë qytetarëve shqiptarë, nuk ka shërbyer që qeveria të ndërmarë masat e nevojshme. Kush janë masat e nevojshme të cilat çdo qeveri e rajonit, po edhe qeveritë e vendeve të BE-s, ose mund t'i referohemi dhe vendeve që kanë qenë më të suksesshme më përballimin e Covidit, janë masat për sa i përket aspektit shëndetësor, aspektit social për të kaluar mëtej edhe përballimit të një krize ekonomike, pra përballimit të një krize ekonomike për sa i përket jo vetëm qytetarëve, por edhe bizneseve apo ekonomive të vendeve. Nëse flasim ne për masat në aspektin shëndetësor, kush janë? Janë testet apo jo? Shumë vende kanë rritur numrin e testimeve. Thuhet që është një val e dytë, thuhet që është edhe kulmi i një kurbe për sa i përket realitetit shqiptar. Askush nuk di ta thoj nëse Shqipëria ndodhet në valën e dytë apo ndodhet në pikun e kalimit të COVID-19. Pse ndodh kjo? Sepse nga ana e qeverisë i gjithë informacioni është sekret. Nuk ka transparencë. Ne në takimin që bëm me shumë mjek të cilët punojnë në QSUT apo në qendra shëndetësore, askush prej tyre nuk dinte të thoshte sa prej të prekurve me COVID-19 që deklarohen çdo ditë nga ana e ministrisë vijnë nga spitalet të ndryshme publike, pra të kthyera tashmë në vatra të rrezikshme të përhapjes së COVID, dhe sa prej tyre rezultojnë pozitiv jashtë qendrave shëndetësore apo qendrave spitalore. Në këto kushte, ku qeveria zotëron gjithë informacionin, në këto kushte, kur askush nuk bën transparencë, nuk mundet që ne si opozit, apo ekspert të shëndetësis, ekspert të fushës, përsa i përket fushës që të cilët meret me COVID-19,
apo me sëmundje të ngjashme pra SARS e tjerë tjerë, nuk din të thonë cili është modeli shqiptar, cila është kurba shqiptare, sepse kemi një munges totale të informacionit. Dyshimet janë shumë të mëdha që dhe numra që publikohen nuk janë ato të duhurat, pra nuk janë të vërtetat, dhe numra që publikohen për sa i përket humbjes së jetës, nuk tregojnë dhe realitetin. Ka shumë denoncime që vinë pranë grupit të punës së Partisë Demokratike, shumë qytetarë që ankohen që mund të jenë të prekur, dyshojnë që janë të prekur, që kanë pasur kontakte me persona që kanë rezultuar pozitiv, dhe të cilëve nuk ju bëhet tampone. E qartë. Zemë Vokshi, unë ju falenderoj shumë për këtë bisedë, do doja shumë fakta ta vjoni më tej, por jemi drejt mbylljes së kësaj hapësire. Le të shpresojmë që kjo situatë kaloj sa më shpejt dhe të gjitha palët bëjnë maksimumin në mënyrë që të ndihmojnë sado pak në kalimin e kësaj situate. Faleminderit edhe njëherë. Është një dështim total i qeverisë. Qeveria duhet të tregojë kush është plani, kush është strategjia. Nuk ka një plan, nuk ka një strategji. Çdo qytetar shqiptar nuk e di se çfarë do ndodhi të nesërmen. Në kushtet e mungesë transparencë totale, atëherë unë mund të them që kjo mungesë transparencë, mungesa informacioni për qytetarët shqiptar është shumë herë më e rrezikshme se sa vetë pandemia. E qartë. Zemë Vokshi, faleminderit edhe një herë tjetër. Faleminderit juve.